Përshëndetje të dashur nxënës, jemi me e-klasën, unë jam Selahdin Abduli, ndërsa ju pra ndiqni lëndën e edukimit qytetar. Tema të cilën do ta zhvillojmë sot është zhvillimi i veçorive personale, ora e dytë, dhe si qëllime të orës mësimore janë që nxënësit të sqarojë pra zhvillimin e veçorive personale, të bëjë dallim pra mes veçorive të tij dhe veçorive të të tjerëve, ndërsa si rezultatet që priten nga nxënia e mësimit janë që nxënësi të jetë i aftë të analizojë dhe vlerësojë zhvillimin e veçorive personale, të shqyrtojë përparimin, sukseset dhe sfidat, të vendosë qëllime pra reale që të jenë të harmonizuara me veçoritë dhe mundësitë e tij dhe është përgjegjës pra dhe këmbgulës në arritjen e të njëjtave. Si aktivitet hyrës nxënës, edhe gjithmonë kur do të kemi aktivitete ose kur do të kemi pra detyra, ju e bëni videon pauze që të keni mundësi pra t'i analizoni tekstet, t'i bëni detyrat ose pra të merrni shënime, të cilat shënime pastaj të keni mundësi t'i krahasoni me nxënësit e tjerë gjatë orëve. Në një shkollë pra në Japoni, mësimdhënësi ka dashur që të kontrollojë këmbguljen dhe përkushtimin e nxënësve të tij. Në orën e matematikës u ka dhënë pra të zgjidhin një detyrë për të cilën ka theksuar se është shumë e ndërlikuar, pra një detyrë të rëndë. Nxënësit kanë punuar në këtë detyrë një orë, duke u munduar me këmbgulje që ta zgjidhin, ndonëse askush pra nga nxënësit nuk ka arritur që ta zgjidhë. Ata nuk kanë hequr dorë, përderisa mësimdhënësi nuk ka thënë se detyra në fakt nuk mund të zgjidhet. Pra, mësimdhënësi me qëllim u ka vendosur pra një detyrë të cilën është dashur ta zgjidhin, ndërsa detyra në fakt ka qenë e pazgjidhshme. Ajo që bie në sy pra nxënës është këmbgulja e nxënësve japonez për ta zgjidhur një detyrë përgjatë gjithë kohës së mundshme të cilën e kanë pas, edhe pse asnjëri nga ato nuk ka arritur që ta zgjidh. Pyetje për ju nxënës, edhe pyetjet pra i merrni pra edhe i shënoni në fletoret e juaja, të cilat pra pyetjet të cilat rrjedhin apo dalin nga detyra e mëparme janë se si do të kishit vepruar ju në një situatë të tillë, sikur mësimdhënësi juaj ju jep juve një detyrë të cilën ju duhet ta zgjidhni, mirëpo detyra është e pazgjidhshme pra. Si do të kishit vepruar ju në një situatë të këtillë? Deri kur do të kishit tentuar që ta zgjidhni detyrën? Pra, deri kur do të kishte pra zgjatur përpjekja juaj për ta zgjidhur detyrën? Pse konsideroni se nxënësit në Japoni kanë vepruar pra në mënyrë të tillë? Si do të kishin vepruar pra nxënësit në vendin tonë? Si do të kishin vepruar pra bashkëmoshanikët tuaj, pra bashkëmoshatarët tuaj? Si do të kishin vepruar nxënësit e shkollës tonë, të shkollave tjerave, nxënësit të cilët ne i dimë dhe i njohim? Çfarë mendoni si është pikpamja e tyre për aftësitë e tyre? Me çfarë është përcaktuar pra pikpamja e këtillë? Të gjithë këtyre pyetjeve ju jepni ka një përgjigje pra në fletoren e juaj që të mund pastaj t'i shohim, t'i krahasojmë dhe t'i analizojmë përgjigjet. Të gjitha pra kanë të bëjnë me zhvillimin e veçorive personale. Si rezime pra, nga detyra të cilën e lexuam edhe pyetjet të cilat i pamë, është se në disa kultura të caktuara vlerësohet shumë pra këmbgulja dhe orientimi drejt arritjes së qëllimeve të përcaktuara. Konsiderohet se përmes bërjes së përpjekjes në arritjen e një detyre të caktuar, individi i përmirëson aftësitë e tij, po madje edhe nëse nuk arrin që ta përfundojë detyrën. Pra, ne i përmirësojmë aftësitë tona përmes këmbguljes pra nxënës. Edhe prandaj për shembull japonezët njihen për kualitetin që kanë si popull dhe gjermanët për shembull njihen për vendosmërinë që kanë si popull, ose mos heqjen dorë, do të thonë nga një problem i caktuar. Çfarë do natyre pastë ose qoftë problemi i cili u del përpara. Prandaj edhe ne duhet që gjithmonë ta çojmë veten nxënës deri në maksimum, pra t'i sfidojmë limitet, ta kapim skajin, do të thonë t'i shtojmë vetes pra veçorive tona pra personale, t'i shtojmë pra vlerat që asnjëherë mos të dorëzohemi, po gjithmonë do thonë të përpiqemi të punojmë deri në aq sa kemi pra mundësi të shterim të gjitha deri kur të kemi shterë pra të gjitha kapacitetet. Si detyrë e radhës, shëno pra vetëm një përgjigje për çdo pohim do të thënë në tabel me po ose jo. Edhe këtu videon përsëri pauze edhe nxirrni pra detyrën në fletore. Jam inteligjent aq sa jam lindur dhe në këtë nuk mund të ndryshoj shumë. Po ose jo. Njerëzit të cilët janë me të vërtetë të zgjuar nuk duhet të bëjnë shumë përpjekje kur duhet të arrijnë diçka. Kur një njeri do të hasë në problem pra, më mirë do të ishte të heqë dorë me kohë se sa të rrezikojë të përballet me dështim. Kur nuk arrij sukses, brengosem për atë se çfarë do të mendojnë të tjerët për mua, po ose jo. Dhe pjesa 2 e detyrës, detyrat për të cilat nuk jam i sigurt se mund t'i bëj, janë më interesante se sa detyrat për të cilat besoj se mund t'i bëj. Po ose jo. Një herë kur do të filloj detyrën, qëndroj deri sa nuk e përfundoj atë. Nëse nuk jam i mirë në diçka, do të doja më shumë të përpiqem që ta përvetësoj atë se sa të vazhdoj me diçka për çka ndoshta jam i mirë. Kur jam në situatë të vështirë, zakonisht mund të gjej një mënyrë që të zgjidh, domethënë, atë. Pasi që të kemi dhënë përgjigjet tona, hapim diskutim, nga i cili diskutim, domethënë, duhet të vim deri tek disa përfundime. Çfarë mendoni se çfarë individi është ai i cili në katër pyetje të pjesës 1 është përgjigjur me po? Individi pra i cili në katër pyetje të pjesës së 1 është përgjigjur me jo, dhe çfarë do të thotë katër përgjigje pra pozitive për mundësitë e zhvillimit, përparimit, suksesit të individit dhe çfarë do të thotë katër përgjigje pra negative për zhvillimin për, e përparimin e sukses, ose suksesin e individit. Ë pra pyetjet e njëjta parashtrohen për deklaratat nga pjesa numër 2. Përgjigje potenciale për po, pra këmbëngulës, nuk heqin dorë, duan sfidën, duan të tejkalojnë vetveten, garojnë me vetveten, optimist e tjerë. Pra, në këtë diskutim hapim do thënë dilema edhe që të analizojmë pra karakteret tona për të parë pra edhe veçoritë tona personale, cilat janë. Pra kush është nga ne që heq dorë më shpejt, kush është më i qëndrueshëm edhe pra për t'i pse jo edhe për t'i përmisuar pra të gjitha ato dobësi që i kemi edhe për t'ia shtuar atyre pra veçori pra pozitive apo sende të cilat do na ndihmojnë që të zhvillohemi në mënyrën e duhur gjatë gjithë jetës sonë. Uh, suksesi dhe dështimi janë pjesë e jetës tonë. Kur në një aktiv aktivitet pra arrijmë sukses, kjo na motivon uh, që edhe më tutje të vazhdojmë pra të angazhohemi, rritet vetëbesimi dhe me këtë pra rriten gjasat për një sukses të ri. Uh, Por, ndonjëherë, arritja e suksesit mund të na relaksojë, ndaj mund të pushojmë së përpjekuri aq shumë sa të përjetojmë pra dështim. Pra kur arrijmë ndonjë sukses, kjo na motivon. E dini nxënës, kur arrihet pra kulmi i piramidës, edhe aty është pra maja e suksesit. Por edhe shumë njerëz pra mendojnë se aty përfundon edhe gara, po në fakt gara sapo ka filluar, pasi ta kemi arritur majën e suksesit, atëherë fillon pra edhe gara e vërtetë për të qëndruar aty, sepse suksesi mund të të na relaksojë edhe pra të përjetojmë dështim. Kjo mund të ndodhë edhe me ju nxënës, për shembull në shkollë, nëse ju i keni gjithë pesa, edhe pastaj mësimdhënësit e juaj mësohen të shohin një nxënës të suksesshëm ke ju, edhe kjo tek ju shkakton një lloj relaksi nga ai luksi që keni ju për shembull në shkollë, edhe normalisht kjo mund të bëjë që paksa të lëshoni nga përpjekja për të nxënë dije të reja, edhe të ballafaqoheni pse jo edhe me dështim. Kjo gjithsesi nuk duhet të ndodhë, edhe ne duhet në vazhdimësi pra që t'i përmirësojmë gabimet dhe të arrijmë suksese gjithmonë në tentativat e radhës, në përpjekjet e radhës në për nxënien e dijeve të radhës. Njëra nga prej mënyrave për tejkalimin e dështimit është vendosja e qëllimeve reale dhe përpilimi të planit për realizimin e tyre. Pra,. Vendosja e qëllimeve dhe përpilimi i planit për realizimin e qëllimeve tona është shumë i rëndësishëm. Në fotografi kam marrë me qëllim pra Cristiano Ronaldo, atë të cilët e njohin pra sportin dhe që e duan futbollin, po besoj se shumica nga ju nxënës e din se suksesi dhe dështimi janë pjesë e jetës tonë, por dorëzimi, do të thonë, nuk duhet të jetë asesi. Të gjithë ato që e njohin pra sportistin në fotografinë e cila gjendet në krahun e djathtë të ekranit, e din se asnjëherë nuk është dorëzuar edhe suksesi asnjëherë pra nuk i ka munguar. Besimi në aftësitë tona është shumë e rëndësishme që të kemi besim pra në aftësitë tona, që të kemi qëndrim dhe bindje se aftësitë tona nuk janë dhënë një herë për gjithmonë. Pra, nuk na janë dhënë aftësitë, na ka dhënë për shembull, nëse besojmë se Zoti na ka dhënë aftësitë, edhe këto na ka dhënë një herë për gjithmonë edhe nuk duhet pra që t'i zhvillojmë. Pra nuk duhet të mundohemi dhe nuk duhet të punojmë me vetveten. Në fotografinë në këtë slide pra e kam marrë përsëri me qëllim Lionel Messin. Edhe këtu duhet të bëj një krahasim pra, sepse po të gjithë e dinë se Lionel Messi për shembull është një talent futbolli, edhe sikur ai të kishte besuar pra se Talenti i tij është dhënë një herë e përgjithmonë dhe ai nuk duhet që ta zhvillojë këtë talent, do thotë do të ngelte një i panjohur diku atje në një lagje të Argjentinës. Mirëpo, përkushtimi i tij ndaj punës, besimi në aftësitë e veta dhe puna sistematike, pra me vetveten ka bërë që ai ta zhvillojë talentin e vet edhe të jetë pra njëri nga lojtarët më të mirë të sportit, pra, të futbollit. Kërkimi i sfidës, synimi drejt qëllimeve më të larta mund të përfundojë pra me dështim dhe frustrim, por sa më shumë që të kërkojmë sfida, aq më shumë kthehemi mbrapa pas tentimeve të dështuara dhe bëhemi gjithnjë e më shumë të qëndrueshëm ndaj dështimit dhe frustrimit. Pra, një përpjekje e vazhdueshme e jona do të na mësojë me dështimin dhe frustrimin dhe do të na bëjë neve sfidues kundrejt pra sfidave, kundrejt garave të reja, kundrejt mësimeve të reja, kundrejt dijeve të reja, edhe do të na bëjë neve pra një njeri i cili ka aftësi, i cili ka shkathtësi, i cili din të vendojë pra qëllime edhe din se si të realizojë pra qëllimet e veta. Qëndrueshmëria është pra shumë e rëndësishme dhe në fotografi përsëri tani nxënës i kam bashkuar të dy sportistët në fjalë sepse hulumtimet kanë treguar se vetëvlerësimi i lartë i kapaciteteve personale për mësim inkurajon pra nxënësit që të përfshihen në mënyrë aktive në mësim dhe të zhvillojnë gjendjen e qëndrueshmërisë. Pra, të inkurajohen për bërjen e përpjekjes më të madhe dhe të durojnë pra detyra më të vështira. Pra, vetëvlerësimi nxit pra juve nxënës edhe zhvillon pra qëndrueshmërinë. Qëndrueshmëria është shumë e rëndësishme. Nëse pra këto dy sportistë në fotografinë e mëposhtme, nuk do të kishin pas pra nuk do ta kishin vlerësuar veten drejt, nuk do të kishin pas një vlerësim për vetveten e vete, edhe nëse nuk do të kishin besuar tek vetvetja e vet, pra nuk do të ishin këto që janë sot. Ë ose nëse do të kishin fituar nga një top të artë edhe do të ishin kënaqur me atë, do të mungonin në sirtarët e tyre edhe nga katër topa të tjerë të artë ose pesë. Pra, qëndrueshmëria është shumë e rëndësishme. Nëse siç thashë në dy slajdet e mëparshme, nëse ju nxënës pra arrini që të jeni të shkëlqyeshëm në klasë të 6, 7, Edhe kjo nuk do të thotë se duhet ta lëshoni mësimin në klasë të 8, 9 ose kur të shkoni në shkollë të mesme, e, ose kështu me radhë. Pra, duhet të vetëvlerësoni vetveten, t'i shihni kapacitetet tuaja personale, t'i mbuloni zbrastirat, e, dobësitë, edhe normalisht pra të bëni të bëheni të qëndrueshëm edhe të fortë drejt sfidave të reja. Si aktivitet për reflektim pra nxënës gjatë gjithë orës është që juve duhet të vendosni pra secili prej qëndrimeve tuaja për vetveten dhe veçorive tuaja potencialisht pra ju, ju i kufizojnë pra mundësitë e juaja për zhvillim dhe përparim, si dhe pra e zgjidhni njërin në të cilin do të mund të punoni për ta ndryshuar. Pra, e zgjidhni pra një një qëndrim. tuajin edhe i cili mendoni se ju ngadalëson juve në jetën tuaj edhe me të cilin pra qëndrim do duhet të punoni për ta ndryshuar. Ë shpresoj se isha i qartë nxënës edhe kësaj radhe në në shpjegimin e mësimit është e mirë që të njihni pra vetveten tuaj edhe normalisht ta plotësoni atë, të forconi atë, të ndëgjoni pra prindërit, të ndëgjoni mësimdhënësit edhe sukseset domosdoshmërisht nuk do të mungojnë. Ju faleminderit.